në përgjithësi, pra, në politikë ndodh kjo. Gjithmonë lufta është luftë për ata që garojnë për të njëjtën gjë. Ka studios që i thënë këto. Dhe kryesisht lufta brenda llojit është dhe më e afërt se më e afërt se lufta me armikun. Në këtë rast, Partia Demokratike është në një luftë të egër brenda llojit dhe në të tilla raste i duhet të protestojnë, i duhet gjuha e ashpër politike. Pra, kur këta shajnë ramën, nuk janë duke shajnë ramën, janë duke rivalizuar dikë tjetër që gjithashtu shajnë ramën për të fituar elektorat brenda grupit vetë politik. Dhe nuk ishan protestë, ja. E kuptoj. Ergysis ka qenë në protest, pjesa tjetër ka qenë në protest përveç zonjës Karabina. Qëfar duhet them? Gjua radikale është për të motivuar militantët e brëndshëm. Por gjua radikale lë pa përfituar elektoratin gri dhe gjua radikale e ndihmon në ramën. Pra kjo lloj gjua radikale, se unë jam dakord me radikalizmin si qëndrim dhe si konsekuencë apo si persistencë politike. Por kjo lloj gjua për mua thjesht motivon të majtët që të solidarizohen më shumë me ramën, demotivon elektoratin gri sepse nuk është i kësaj lloj gjua. Dhe në këtë kuptim, unë mendoj që kjo protest i shërben më shumë ramës se sa PD-s.